Janë nga Lugina e Preshevës dhe në Vlorë kanë shkuar jo vetëm për të shijuar detin, por edhe për të njohur me historinë e Shqipërisë. Muzeun Kombëtar të Pavarësisë po e vizitojnë bashkë me fëmijët, të cilve duan t'ju mësojnë më shumë për të kaluarën. Lugina e Preshevës. A, e keni vizituar herë tjetër Muzeun Pavarësisë? Na po, e kena vizituar edhe më herët, po ke shumë një sjell kjo është. Ke hoqja lejonë sjell të vizitosh. Si ju duket muzeu? Shumë mirë. Është rre parë. Si të duket? Dështë tani, që ka e bukur, interesante. Ta vizituar edhe më parë. Jeni me pushim e Vlorë? Po. Drejtori muzeut i Sef Dobi thot se vizitorët më të shpesht janë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Po, vizitorët besnik janë pjesa e Kosovës dhe pjesa e Maqedonisë, së perëndimore. Pa tjetër unë, një situasht që pojnë me kanari, si do mos pjesën e atyre që punojnë në perëndim, të cilët prisisht të Kosovës dhe flasë të përsojnë të Maqedonisë, po edhe shqiptarë që punojnë dhe jetojnë atje, dhe pjesa e që unë krakë jam të tjetër është po atakën me fëmijët. Fëmijët dashuruar pas historisë, përgjithshme emra jashtëzakonisht të bukur si Vlora, Tirana, Saranda, emra të jashtëzakonshëm si Kanina. Godina ku mblodh qeveria e parë e shtetit shqiptar ekspozon dokumente dhe informata të rëndësishme mbi shpalljen e pavarësisë. Rezulton se përgjatë këtij viti numri vizitorëve aty është rritur me 40%. Muzeu është krijuar në vitin 1936 dhe prej atij viti deri sot është plotësuar e konsoliduar si një nga objektet më të rëndësishme muzeale, jo vetëm në Vlorë, por edhe më gjerë.